Përshëndetje të nderuar teleshikues, po japim edicionin e lajmeve në televizionin 4+. Nxënësit të shkollës në shkruesi i pavarësisë Nebi Sefa me rastin e vitit të ri prezantuan një program të bukur artistik. Ju bëjmë të ditur se shfaqja e nxënësve do të transmetohet në televizionin 4+ gjatë ditëve të vitit të ri. Sa hapën mbyll syt, iku dhe një vit, me erë me stuhi, erdi vit i ri, baba gjyshe për mbyll xhake, për pëllita në për flo, do dhurata të lëshoj, që fëmija të gëzoj. Nxënësit e shkollës në shkruesi pavarësisë Nebi Sefa në kujdesin e mësuesve të tyre i kanë përcjell këto ditë festash në prag të vitit të ri me një varg aktivitetesh kulturore, argëtuese dhe artistike. Organizimi i shfaqjeve festive në prag të ndërimit të viteve u zhvillua në mjediset komode të shkollës në shkruesi pavarësisë Nebi Sefa dhe në pranim të shumë nxënësve shikues. Mësuesit gjatë këtyre aktiviteteve kanë patur si qëllim që të marrin pjesë të gjithë nxënësit pa përjashtim si e vetmja mënyrë që secili të argëtohet duke e demonstruar diçka si pjesë e programit festiv. Klasa e 2-të, 3-të dhe 4-të organizuan një shfaqje të përbashkët ku secili nxënës demonstroi aftësitë e tij në recitim, këngë apo edhe në kërcime. Klasa e 2-të kishte zgjedhur për të interpretuar disa poezi nga autor të vendit. Klasa e 3-të kishte përgatitur një kolazh me urime dhe këngë për vitin e ri, ndërsa klasa e 4-të u paraqit me disa recitime dhe këngë të bukura festive. Fundi i vitit nuk është asnjë fund, asnjë fillim, por një vazhdim gëzuar. Dita e vitit të ri, një fillim i freskët, një kapitull i ri në jetë që prit të shkruhet gëzuar. Ambientin e bënin një aftërheqës, bukurime dhe të lumbacet të cilat duke u bashkuar me veshjen e përshtatshme për mbrëmjen e babavitit e bënin më interesante shfaqjen e nxënësve. Shfaqja ishte konceptuar si një përgatitje mjaft e denjë dhe me nivel artistik, gjë që tregonin edhe për punën e mirë që kanë bërë mësuesit e klasave. Në ritmin e këngëve dhe me një sfon të zgjedhur muzikor në mbarim të shfaqjes, të gjithë nxënësit kënduan e kërcyen të lumtur rreth pemës së vitit të ri. Shfaqjen artistike të nxënësve të shkollës në shkruesi i pavarësisë Nebi Sefa, ju ftojmë që ta ndiqni në programacionet e televizionit 4+ gjatë ditëve të vitit të ri. Bankers Petroleum ka shpërndar një paket ndihmash për banorët e Roskovecit. Kjo ndihmë do të ndikojë në zbutjen e nivelit të kostos qytetarëve për vitin e ri. Tradita e përvitshme për të shënuar pranë natyrës që janë në pamundësi nuk mungoi as këtë vit. Kjo ndihmë kryhet në kuadër të festave të fundvitit me synim që askush të mos mbetet pas dhe ushqimet kryesore të jenë prezente në familjet e varfra të Batosit, Roskovecit dhe Fierit. Si një kartolin urimi nga kompania Bankers Petroleum për festën e ndërimit të viteve. Kryetaria e Bashkisë së Batosit, Raimonda Balidi, në kuadër të iniciativës për grumbullimin e ndihmave ushqimore për familjet në pamundësi ekonomike, shpreu falënderimet për kompaninë Bankers. Si një prej partnerëve që mban lart profilin e kontributorit për çështjen sociale duke i ardhur në ndihmë komunitetit. Çdo fund viti bashkia punon me të gjithë partnerët e vet për të siguruar edhe ndihma ushqimore për familjet nevojë. Jemi në prag të festave të fund vitit, duam që gjitha familjet tona të kenë ushqimet elementare në tavolinat në këtë natë të bukur të ndërimit të viteve, kështu që është gjithë kontributi i partnerve tanë, bashkëpunëtorve tanë dhe vetë buxheti i bashkisë Patos. Në këtë rast jemi këtu duke bashkëpunuar si gjithmonë me kompaninë Bankers, jo vetëm në paketa ushqimore, por edhe në investimet të tjera të cilat kanë karakter social dhe i shërbejnë njësis ku ata operojnë. Njëkohësisht edhe paketat ushqimore i adresojmë po atij komunitetit për atë kontributin që Bankersi ka dhënë çdo nga fund vitet. Kështu që unë mendoj që mbi 70 familje do të bëjmë të gëzuara në këto ditë fundit vitit, pasi në paketën ushqimore nuk mungon asnjë nga elementet ushqimore të cilët janë të domosdoshme për kalimin sa më bukur të kësaj nate të fund vitit. Sigurisht që ne çdo vit punojmë për të plotësuar sa më shumë nevoja që kanë familjet tona, mbi 200 paketa të tjera bën bashkia me buxhetin e vet, por njëkohësisht jemi duke pritur edhe për bashkëpunëtorë të tjerë që janë pjesa e biznesit në të gjithë territorin e bashkisë Patos.
Shpërndarja e kontrendimave në bashkëpunim me institucionet e bashkisë është vetëm një prej aktiviteteve me kartel social në kompaninë Bankës Petrolio. Zhvillon për t'i ardhur në ndihmë banorëve të zonave ku do operon. Ndihma konsiston në projekte të ndryshme komunitare me një fokus të veçantë tek mjedisi, arsimi, shëndetësia dhe infrastruktura. Përdorimi pa kriter i pesticideve bujqësore është bërë problem për shëndetin e qytetarëve. Farmacitë bujqësore duhet të jenë në kontrollin e shtetit për të garantuar ushqime cilësore dhe bio. Siguria ushqimore vjet në rrezik nga mungesa e laboratorëve që duhet të analizonin pesticidet. Ky është konkluzioni që ka nxjerrë KLSH në raportin e tij për periudhën janar-shtator 2022. Ministria e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural, sipas KLSH, nuk ka hartuar një program strategjik monitorimi që kontrollon produktet e mbrojtjes së bimëve si plerat kimike dhe pesticideve. Farmacitë bujqësore në mënyrë krejtësisht të ligjshme tregtojnë kimikatet që janë jashtë standardit. Fermerët detyrohen që frutat dhe perimet i spërkasin më shumë se një herë me pesticide, pasi ilaçet që duhet të luftojnë sëmundjet nuk e jep efektin të menjëhershëm. Këto produkte jo cilësore vënë në rrezik shëndetin e konsumatorit shqiptar. Institucionet që duhet të garantojnë ushqim të sigurt nuk i analizojnë produktet e mbrojtjes së bimëve. Mos përmbushja nga ana e institucionit të sigurisë ushqimore dhe veterinarisë e detyrimit ligjor mbi marrjen e mostrave dhe kryerjen e analizave brenda afatit të parashikuar ka ndikuar që autoriteti kombëtar i ushqimit të mos kryejë në kohë marrjen e masave për bllokimin e tregtimit. Kjo bën që pesticidet që janë hequr nga lista të futen në Shqipëri me një tjetër etiketë atë të plerave kimike. Në kushtet kur mbrojtja e shëndetit të njeriu dhe mjedisit garantohet jo vetëm nga përdorimi i tyre, por edhe nga produktet pleruese për ushqyerjen e bimëve, të cilat përmirësojnë cilësinë fiziko-kimike dhe rrisin pjedhorinë e tokës, mungesën e një sektori të dedikuar për produktet pleruese si dhe akteve nënligjore në këtë fushë ka lënë jashtë vëmendjes monitorimin e këtij procesi duke mbartur rrisqe për garantimin e sigurisë ushqimore dhe atë mjedisore. Veriu i Kosovës u shërua nga barikadat që ngritën serbët kohët e fundit. Ky gest është përshëndetur nga komuniteti evropian. Në veriun e Kosovës filloi largimi i blokadave në rrugët që çojnë për në vend kalimet kufitare me Serbinë. Zhbllokimi i rrugëve nisi pas paralajmërimit të presidentit serb Aleksandar Vučić se largimi i blokadave do të filloj mëngjesin e sejentes. Departamenti Amerikan i Shtetit thotë se për informacionet e tjera duhet të referuar deklaratës së përbashkët me Bashkimin Evropian që ka lëshuar të mërkurën për mes të cilës shprehen shqetësimi se tensionet veriun e Kosovës ndërsa u bën thirrje e Kosovës dhe Serbisë të punojnë për krijimin e një mjedisi për pajtim dhe qëndrueshmëri rajonale. Ne po punojmë me presidentin Aleksandar Vučić dhe kryeministrin Albin Kurti për të gjetur një zgjidhje politike për të zbutur tensionet dhe për të rënë dakord për rrugën përpara në interes të qëndrueshmërisë, sigurisë dhe mirëqenies së të gjitha komuniteteve lokale, thuhet në komunikatën në të cilën mirëpresim garancitë e udhëheqjes Kosovës që konfirmojnë se nuk ekzistojnë lista të qytetarëve serb që do të arrestohen ose ndiqen penalisht për protesta apo barikada paqësore. Në të njëjtën kohë, sundimi i ligjit duhet të respektohet dhe çdo formë dhune është e papranueshme dhe nuk do të tolerohet. Shefi i politikës së jashtme të Bashkimit Evropian Josep Borrell mirëpriti, siç tha ai, udhëheqjen e përgjegjshme të presidentit serb Aleksandar Vučić dhe kryeministrit të Kosovës Albin Kurti. Diplomacia mbizotëroi në shtensionimin e situatës në veriun e Kosovës. Dhuna kur nuk mund të jetë zgjidhje, tani kemi nevojë për përparim urgjent në bisedime, shkroi zoti Borrell. Zhbllokimi i rrugëve u mirëprit edhe nga forcat paqëruese të KFOR-it, të cilat bën thirrje që blokadat të largohen në mënyrë të shpejtë, të sigurt dhe pa incidente apo rreziqe. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti tha të mërkurën se ka vetëm një zgjidhje paqësore dhe demokratike për marrëdhëniet ndërmjet Kosovës dhe Serbisë dhe kjo është njohja e ndërsjellë. Pandemia krijoi probleme për lëvizjen e njerëzve drejt qeteve të bashkuara të Amerikës. Qendra humanitare bëri të ditur se nëse kufizimet do të mbeten, emigrantët do të gjejnë rrugët alternative për të hyrë në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Urdhri i gjykatës së lartë për të mbajtur përkohësisht në fuqi kufizimet e vendosura gjatë pandemisë me kërkesat për azil ka zbehur shpresat e emigrantëve që janë larguar dhunës dhe pabarazisë në Amerikën Latine apo gjatë me synimin për të futur në Shtetet e Bashkuara. Në një stresht sapo ndërtuar në Juarez të Meksikës, disa emigrant presin lajme të reja, të tjerë kanë vendosur të kalojnë ilegalisht në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Elias Rodriguez, drejtori përgjithshëm i qendrës humanitare në ndihmë të emigrantëve paralajmëroi se nëse kufizimet do të mbeten në fuqi, atëherë emigrantët do të shohin mundësi të tjera për të kaluar në Shtetet e Bashkuara.
Besoj se shumë nga këta njerëz që kanë ardhur këtu tani do të kalojnë ilegalisht kufirin përmes maleve apo çdo mënyrë tjetër që i çon ata në Shtetet e Bashkuara, thaj. Një 23 vjeçare nga Venezuela tha se do të presë edhe pak, por nëse nuk do të ketë ndonjë lajm atëre, do të ndjek rrugën e jashtëligjshme. Nuk kemi ende asgjë konkrete, por presim çfarë do që të ndodhë në këtë orë, përndryshe do të jetë koha për të kaluar ilegalisht kufirin, tha ajo. Ndërkohë, Norki Jamar, 34 vjeç, gjithashtu nga Venezuela, ndihet zemërthyer. Me lajmet që kemi marrë deri tani nuk kemi shumë shpresë, por kemi besim te Zoti, tha ai. Vendimi i së martës mban në fuqi një pjesë të madhe të kufizimeve të vendosura gjatë administratës së Zotit Trump, të cilat duhet të përfundonin me urdhër të gjykatës më 21 dhjetor. Çështja do të shqyrtohet sërish në shkurt dhe urdhri i përkohshëm i lëshuar nga gjykatësi Robert do të qëndrojë në fuqi derisa drejtësia të marrë një vendim të ri. Kufizimet u vendosen gjatë presidencës së Donald Trump në fillim të pandemisë dhe bazuar në këto masa. Shtetet e Bashkuara kanë refuzuar në kufi 2.5 milionë grant që kanë kërkuar azil me arsyetimin për të parandaluar përhapjen e COVID-19. Të nderuar teleshikues, ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkë miropafshim.